ligje të tjera, ë? Mos më prek mu, dhe si dhe si e pa fajshme, po të them, dhe njerë. Ti më prek mu, më prek mu, hajde ti këtu pra, ku të folun. Hajde ti këtu. Për qa më prek e aty? Për qa më prek e aty? Për qa më prek e, edhe pas taj ri ull me këtë, ti du të vish të më kërosh fale e para fare, se ke pas super gabim. Po së dojnë do të për para, asë më vjen tur, një zorë. Një siklet, nuk qovë do të në syrë. Po qa më bën? A më ashtu mu, se më ke gjanë, po apo jo? Po hajde pra një sekundë. Hajde pra. Hajde këtu. Hajde pra. Hajde pra këtu. Hajde pra këtu. Fal apo jo? Fal. Po fal pra. Unë të të fal të apo të jo? Më fal apo jo? A the më fal apo jo? Te më fal, po ma tregu sa fal kjo. Ku ma fute shpullu, një pëllë tukat. Non è Dio che ti ha detto questo. È da Leova, vedo da Dio. Ti è popriso che ti mostra poi, sono da Leova. C'è un trocia, c'è un affronto. Edhe pra, në vend të vish të më kërkosh fare, ti rima të tjetëri. Se nuk të dilja do të para, të pash aty, shkova të bria për të ngrenë dhe më kseva, se peqë më kseva? Po super gabim, shok, po jem e fatë që unë jam me një kuptushëm se ti. Kupton? Kupton që apë të thëmë? Ti e, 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 më shi pak më shi, a e ditë vërtetë. Ta kemi i me Murati dhe ta kemi i jutë me Klaudi e nuk kraso. Më të në ti du të vush du të fitura ime. Jo, s'ka shonë, s'ka shonë. Po qa po qëndronë daj të vërtetës të atë, kur e vërteta është, kje bëga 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 bëga. Po, të ka fali dhe po përmen kokën e mbesës, po betohem, që vërtet, po ndjesha njeri më budala në botë, nuk shikoja do të njeri në sy,